Mësimin e përfunduan 2 orë më herët. Kështu, gjimnazistët e Vitis thonë se e kishin pothuajse tërë javën. Që një javë goti janë të nashu më herët se beftëftit. Por problemet me tëftohtin nuk i kishin të gjitha klasat e shkollës ku vendi i Lezhës. Për ashtu me klasat tjera, janë anë ku, për klasa jo në ndeju. Për shkak të nëzemi aty edhe që për rjedhen, praktikisht, pra nda i mbajnë orë të shkurtra. E disa humbën orë, por për shkak të mungesës së mësimdhënësve. Profi ka mungesë sepse ka pas probleme shëndetësore me gripin. Sipas drejtorit të shkollës, kjo është edhe arsyeja pse i kanë lëshuar nxënësit më herët. Humbur për shkak që kanë qenë grip i përfshirë të gjithë Kosovën, siç e dini edhe ju, edhe arsimtarët e tunika i ka prekë grip. E për nxënësit mori ankesa nga nxënësit, por shkakun thot ta ketë gjetur shpejt. Kanë dhënë që e kanë ndërprerë nxënësin, për shkakun për arsye me gjithë pretekst. Me gjithë këta, informata për të lashet me nxemjen ka shkuar deri në drejtorinë e arsimit, ku thonë të kënë intervenuar në vendet ku ka pasur defekt. E për të mos hyrë ftohti, do të bëhet edhe ndërrimi i drejtareve. Drejtori i shkollës paralajmëron se orët e humbura do të kompenzohen gjatë vitit shkollor.